Pas më shumë se 6 vitesh për pjekesh më në fund, lagja e Pogredecit, një nga lagjet më të vjetrat të këti qyteti, do të ketë gjamin e sajtë të re dhe me kushtë e mjaf bashkohore. Vite më par, i i këti investimi u bëzot i Beran Fezolari, i cili nisi nga puna për hartimin e projekti dhe më pas realizimin e investimit, por sigurisht që në këto 6 vite u bashkuan edhe të tjerë personat të cilët dhanë kontributin e tyre në realizimin e këti investimi më në këtë gjami. Investim i cili nuk do të jetë vetëm në të mirë të besimtarëve muslimanë që e praktikojnë islamin aty, por edhe në të mirë të banorëve të zonës, sepse projekti përveç ndërtimit të një godine të re për xhamin do të shtrihet edhe në rjetin rrugor. Xhamia e re, e cila është kjo që shikoni në foto, do të jetë komplet ndryshe nga ajo ekzistuese dhe me një pamje që nuk e ka pasur asnjëherë më parë. Realizuesit e projektit e kanë menduar ndërtimin e saj me gur, Pra e gjithë godina e gjami së bashku me minaren që i kalojnë 200 m. katror, do tjetë prej gurit të skalitur i cili do të meret në pri lep të Macedonis. Gjami ere do të ketë më te për hapsira për besimtarët edhe brënda saj, por sigurisht edhe më te për hapsira shlotë se jash saj. Gjami e do tjetë me një bortë të sajnë të mirë reguluar i cili do të shërbejë si për besimtarët, ashtu edhe për banorët e lajgjes. Pamja e saj karakteristike prej guri do të ndërthuret me dritarët e mëdha për më shumë drit në ambjentet e vrëndshme dhe me kupolat për e rumbullakta me material metalik. Puna për ndërtimin e gjamisër e ka njësru këtë të martë dhe pritet të zjasë më të e përse një vit në ko dhe në fund të afatit gjamiere do tjetë me një pamje bashkohore duke mbajtur gjallë një objekt kulti i pari në zonën e Goricës dhe që tashmë nuk do të vuaj me problemet e amortizimit. Kjo falë kontribuesve e zveze që Zotit do të ashtë përblej me 100 qinë për të miren që po bëjmë për shtëpin e Zotit dhe gjithë besimtarve muslimat.